Por sa do të vazhdoj pluri Afrikan, në fakt kemi kontaktuar me specialistë me të alpë të cilët nga bëjnë me dje për mes hartave të dedikuara, se në fakt është një situat akute dhe në 4-5 orët në vazhdim do të përmbyset kjo situat. Pritet ardhja e një fronti të fuqishëm të i cili siel dhe dreqë që prisë rebeshe afat shkurtra, son të gjatë natës dhe në orët e para të mëgjesit, dhe kjo do të sjedhe dhe largimin e resë plurit Afrikan, duke i lënë vend një qelit të kthjellët me vranësira të pakta, por me një ajer të pastër dhe të shëndechëm. Jemi duke ndjekur artën, në fakt, arta është duke ecur jemi në ditën e sotme. Ka filluar pra ditën e djeshme në datë 26, kjo është harta e ditës e sotme, e cila uh, janë në harta satelitore këto, të cilat i kemi dhe citoj këtu specialistë me to albi të cilët na i kanë dhënë në dispozicion, shojim që reja afrikane po largohet drejt të kontinentit, në brëndësi të kontinentit, dhe në 4-5 orët e ardhshme, pritet që ajo tjetë larguar kretsisht nga Shqipëria, nga Balkani, dhe shkon në Evropën kontinentale. Mesa shojim dhe atje do të ketë një përqëndrim tjetër, ja pra prashojmë se si lëviz me të ku që është kjo re e cila ka ardhur reja Afrikane, që kanë bështjelë sot gjithë tiranën, ka sjelë në fakt temperaturat të larta dhe një një situatë dhe një klim të cilë nuk kemi mësuar kur që ta ashojmë, me gjitha të mirë është që është diçka që ka kaluar në 24 orët, në 24 orët e artëshme, shojmë që kjo është arta e ditës së nesërme, Kjo është harta e dito së nesë me shojim se si pastrohet gjithë Balkani dhe gjithë shka kalon në Evropën kontinentale dhe njërë hape në ju lutem në ekran që ta shikojnë sa më mirë shikuesit. Shojim pra që pastrohet Balkani dhe gjithë shka kalon në Evropë për të larguar dhe për të pasur pastaj naturishtë edhe reshjet e shilë që do të pastrojnë të gjithë të pluhur me cilin jemi përbalur gjatë këture 24 orve, ka cilin një shqetsin, naturisht që më të ngarkuar kanë që njerëzit që vuajnë nga allergjit që kanë probleme me rrugët e frumarjes, por lajmi i mirë është që reshjet e shiut në mestatën. E sot me du të cilin nesër një qel të kthjelët të pastër dhe një ajer edhe më të pastër, që është lajmi i mirë të cilin në, e, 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 e morëm vetëm pak momente më parë janë harta që janë përpunuar nga grafika e Euro News Albanias në kohë reale, duhet themi, sepse vetëm pak minuta më parë më britu në redaksin ton dhe tashmë ne po japim këtë lajmë i cili është në fakt me shumë interes për gjithë ne dhe si do mos e theksoj për njerëzit që vuajnë nga allergjit në këtë stinë dhe ata që kanë probleme me rrugët e frymarjes apo që vuajnë nga një viroze për gjithshme e cila e qarkulonë.